Sot është përruar mbi kalimin mbi rreth rrotullimin e Shkozetit, një vepër e cila bashkë me rrugën nga autostrada Durrës-Tiranë deri në Plepa, përbën atë që ndryshe quhet edhe bypassi i Shkozetit. Ky segment rrugor, i cili u zgjerua dhe u rikonstruktua plotësisht, lidh rrjetin rrugor të vendit duke shndërruar atë në një anë të vetëm nga veriu në jug. Nga ana tjetër, bypassi shmang kalimin automjeteve nga zona bregdetare turistike e plazhit të Durrësit. Ka qenë ministri i transportit dhe infrastrukturës Edmond Haxhinasto, i cili ka bërë të ditur përfundimin e punimeve dhe vendin në punë edhe zyrtarisht të bypassit të Shkozetit. Punimet kryesore janë përfunduar sipas afatit. Vepra tashmë është funksionale. Është hapur trafiku. Është bërë një përpjekje serioze për të sjellë një standard të ri në punimet e kësaj vepre. Kështu që për këtë un kam kënaqësi të veçantë. Por gjithashtu duhet të shpreh edhe pezmatimin tim dhe nuk e egzageroj, po ta them, për disa ndërhyrje në vepër në mënyrë të papërgjegjshme nga ana sigurisht e personave të papërgjegjshëm. Janë montuar ndërkohë paretet që bëjnë amortizimin e zhurmave të trafikut, që do të thotë që gjithë banorët në këtë zonë të mos shqetësohen nga zhurmat e trafikut. Dhe këto parete janë dëmtuar. Ministri Haxhinasto, teksa është ankuar për dëmtimin e disa elementëve të mbikalimit të Shkozetit, ka pranuar problemet që kanë nxjerrë për qarkullimin në rriveshje me asfalt edhe autostradës Durrës-Tiranë. Haxhinasto ka bërë të ditur se vënesat dhe problemet kanë ardhur për shkak të një defekti, i cili pritet të tejkalohet së shpejti. Ka pasur një defekt teknik për sa i takon shtrimit të tapetit asaj rruge. Sot kemi diskutuar për gjetur një zgjidhje me qëllim që të lehtësojmë sa më shumë trafikun e rënduar që jemi detyruar ta riorientojmë në rrugët dytësore. Por ju siguroj që është angazhimi i plot i autoritetit rrugor shqiptar, i fondit shqiptar të zhvillimit i cili është duke realizuar këtë kontratë, i policisë rrugore me qëllim që të administrojmë sa më mirë trafikun.